Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendirim, ate madrim, peti indiyim nefali kırkayım. Salavat dhe selamet për nga merit sallallahu aleyhi ve sellem edhe gëjmë. Fushat e Eradhës në profilin Aja Musliman konfirma, është si kur të kesha agjeruar tër vitin. Pas muajt bekuar të Ramazanit dhe me fillimin e muajt Shawal, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e edukon besimtarin që pas një angazhimi intensiv të vazhdueshëm ditën, natën dhe në të fundit 24 orë, që pas Bajramit që është fest edhe është pushim, të vazhdosh me një adhurim të lehtë, por si përfundim dhe përmbyllje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam natën kur ka fal namaz natë, për shembull të hadithit që ka fal 13 rekate, thënë ulemat i ka fal edhe 2 rekate mas vitit si pushim, si përmbyllje domethënë, ndonjëherë, jo gjithherë. Edhe thënë ulemat kjo është e veçantë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e kështu me radhë, ka mendime ndryshme, por edhe ky agjërimi i 6 ditëve të Shevalit vjen si një përmbyllje e mbylljes së adhurimit të madh në Ramazan. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që bërivat Imam Muslimi sahihun ti, thot men sama Ramadana fa atba'ahu bi sitti min Shawal fa ka'annahu sama dahr, kush e agjeron Ramazanin pastaj e përcjell atë ose e vazhdon agjerimin e 6 ditëve të Shawalit i llogaritet sikur të ketë agjeruar tërë vitin. 30 herë 10 360 60 360 agjerim, pra kjo është një mundësi që ta jep Allahu subhanahu wa taala që ti të vazhdosh me adhurim dhe me fitim të sevapeve edhe në muajin Shawal, se është edhe një orientim psiqik, se thua unë agjerova boll, tashmë pushoj deri në mos agjeroj. Mëson pejgamberi sa mos largohesh prej ibadetit, edhe në Shawal ki me agjeru 6 ditë e Shawalit. Lin dilema dhe pyetja, nëse kemi borxhe, atë agjerojmë Shawalin apo borxhin, ka mendime ndryshme të ulemat. Ka ulemat që thonë njërë borxhin pas të Shawalin, ka ulema që thënë sprish pun, a borgjin a Shevalin. Dhe ka ulema që thënë nëse është borgji vogël, një ditë dy, e vi përpasi borgjit pas të Shevalin, nëse është borgji madhë, 10-15 ditë 20, ndoshta nëse e lanë të i borgjin si jetë kohë për me agjeru Shevalin, agjeru e Shevalin se larje e borgjit e ki afatin dhe në Ramazan arshëm, sa që Aisha radiallahu anha e lanë të borgjin e Ramazanit kaluam në Shabanin e arshëm. Dhe për këtë shkak dhe thëtë, këto janë mendimet e ulemave, madje ka ulema që thënë që bën ta bësh një agjërim me dy niyete, e bën me një të borxhit dhe me një të Shawalit. Sidoqoftë janë mendimet e ulemave, nuk është, domethënë, mohabeti që na të fanatizohemi për një mendim, por qëllimi është që të ka ardhur një shans e madhe, një mundësi e madhe të agjërosh gjatë Shawalit moselen. Moselen pas dore agjëro, mundesh më afillue për shembull tonën me radhë, mundesh ndamas, mundesh 2-3 ditë bashkë, pas 2-3 ditë bashkë. Si të kesh mundësi ashtu agjëroj, mundësia është e madhe, i ki para vetes do të 25 ditë sa kanë metë, nuk është pak, mundësh me imri, se vapi është i madhë, zatën u mësu trupi me agjëru, po është mirë me vazhdu me agjëru edhe jashtë të Shevalit, edhe në mujë tjera, ditë e barë dhe ahone jetë, po kryesor është fillot ashtë me Shevalin për të rumblaksu shpëblimin e agjërimit të një vitit, insha Allah utala. E lusim Allah të nëndihmon dhe të nëbëm për atyre që njallin dhe zbotojnë këtë sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na dhashtë mira dhe bereqete, Zotë i shpëmbloft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.